numërusi i tretë që i përket majorancës qeverisë të jetë ndërmjet LSI-s plus PDU. Kush është dakord në këtë propozim? 6 vota pro, kundër, 1. Miratohet atëherë propozimi. LSI nuk do të ketë numërues në çdo qendër votimi si në zgjedhjet vendore të 2015-s. Me 6 vota pro dhe 1 kundër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi që numëruesi i tretë i qendrave të votimit të hidhet me short mes Partisë Lëvizje Socialiste për Integrim dhe Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Tre numëruesit e tjerë të qendrave të votimit do të jenë një i Partisë Socialiste, një i Partisë Demokratike dhe një i Partisë Republikane. Kush ishte vendimi jonë? Nëse ne do të gjykonim që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet do të ishte në opozit, do të ishte pjesë e komisioneve zgjedhore të administrimit zgjedhor. 7-0 është gjykuar që kjo parti i përket shumicës parlamentare. Dhe në opozit, me vendim të KQZ-s, ka ngelur Partia Republikane Shqiptare, e cila kishte edhe drejtën për të propozuar një antar. Pra, po i referohem një standardi që ka vendosur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Nuk mund të mbajmë dy standarde në ndërtimin e administratës zgjedhore. Antari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Gëzim Veleshnja kundërshtoi vendimin dhe u largua gjatë votimit. E vendosi komisioni. Po është me radhë, më propozuan parët, mos flisje në fund. Po parë, pa vitë do të flasë. 7-0 e ke pranuar vetë të strukturë komisioni. Kundër këtij vendimi ishte edhe përfaqësuesi i LSI-s në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ligji thotë majorancë parlamentare dhe opozitë parlamentare. Majorancë parlamentare 2013 është pozicionuar shumë qartë. Dhe LSI-ja e bitë konkurojnë me vetë. Për DJU-ja do konkurojnë me Partinë Republikane sepse ka përcaktuar vetë ligjin. Ky vendim mund të apelohet brenda 5 ditëve në kolegjin zgjedhor në gjykatën e apelit. Po se s'kan gati.